Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim një embelsire që do të lëpini gishtat. Është shumë e thjeshtë me pak produkte, por ka një pamje dhe një shije që do t'i bëj për vete të gjithë. Emrin e ka lokum saray, pra ka formën e një lokumeje. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të përgatisim një tip muhalebie me kakao, por të trash sepse duhet që të na mpikset. Për këtë do të përdorim një gotë sheqer, një gotë miell dhe 2 lugë kakao. Do t'i përzijmë mirë bashkë dhe do të shtojmë 1 litër qumësht. Pasi i shtojmë qumshin, e përzijmë mirë që mos të mbetet asnjë pjesë mielli si topa. E vendosim në zjarr, por do ta kemi kujdes ta trazojmë vazhdimisht pasi mund të na zërë në fund. Këtë e keni parasysh edhe vetë, sepse jam e sigurt që të paktën një herë keni përgatitur muhalebi. Ndërkohë do të përgatis dhe kremin që do të përdorim për brenda lokumit. Ju është mirë mos të nxitoheni, të mbarojmë njerë muhalebin, pastaj të përgatisim kremin. Pasi embelsira do të qëndrojë në frigorifer për 1 orë ose 2 orë që të mpikset. Kremi i brendshëm është krem shanti. Pra, këtu në Turqi, kremi i shantit përbëhet nga paketa e cila ka pluhur brenda dhe duke u përzier me qumësht kthehet në një shkum. Pra, aty në Shqipëri juve keni hupla ose hulalan, të cilat janë në formë të lëngshme dhe kur rrihen me robot kthehen në një masë shkumoze. Unë konkretisht e kam në formë pluhuri, pasi shanti kështu është, përzihet me qumësht dhe kthehet në një masë shkumoze. Por nëse është në formë të lëngshme, si hulala, veç duhet të jetë i ftohtë nga frigoriferi dhe ta rrihni me mikser. Nëse është sade, mund të shtoni dhe pak sheqer pluhur. Nëse është vetë i ëmbël, nuk ka nevojë për asnjë gjë, mjafton vetëm ta rrihni. Unë e kalova përzierjen në mikserin e madh, me që ndërkohë më duhet që të trazojmë muhalebin. Por ju mund të mbaroni muhalebin si proces, pastaj të përgatisni kremin që mos t'ju zërë në fund. Në një tepsi do të shtojmë pluhur arash kokosi, por kur t'i hidhni kremin, për mos të lëvizur nga vendi, ky pluhuri i kokosit, mirë është që fundin e tepsis ta lyejmë pak me gjallë, pastaj të hedhim pluhurin e kokosit. Këtë procesin e tavës, pra tavën e kemi gati për para kohe, sepse kremin sa po ta mbarojmë, që nuk do ta lëmë të na mpikset në tenxhere, do ta hedhim direkt në formë të rrjedhshme siç është. Mundohuni ta derdhni një trajtësisht që mos të kemi punë me shtyrjen andej këndej dhe të lëvizim pjesën e poshtme të shtresës me arra me kokos. Pasi e kemi shtruar, do e lëm në frigorifer për 1 ose 2 orë që të ftohet dhe masa të mpikset mirë. Pasi embëlsirën e kemi futur në frigorifer, përgatisim kremin, siç u tregova dhe më parë, dhe pasi kanë kaluar një 15-20 minuta dhe mendoni se embëlsira është ftohur, ja shtrojmë dhe kremin dhe fusim përsëri në frigorifer të pushojë për 1 ose 2 orë që të mpikset mirë. Pasi është mpiksur mirë në frigorifer, e nxjerrim dhe e presim siç tregohet në video.
Në këtë pikë do të fillojmë ta rretullojmë si një rulo. Me kujdes e rretullojmë çdo pjesë dhe i vendosim në një pjatë servisi. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj që ta provoni dhe nëse ju pëlqeu mos harroni të jepni like dhe të bëni subscribe, por gjithashtu të hapni zilen për lajmërime kur unë publikoj video të reja. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.